Sinjale pozitive vin nga Brukseli për procesin integrues të Shqipërisë. Në ditën e dytë të vizitës zyrtare në Bruksel, kryeministri Edi Rama në takimet me krerë të institucioneve më të rëndësishme atje, ka marrë mesazhe pozitive për Shqipërinë dhe se vendi ynë pritet të marrë statusin e kandidatit brenda këtij viti. Qëndrimi ka ardhur nga presidenti I Komisionit Europian, Jose Manuel Barroso, I cili deklaroi se Shqipëria ka shanse reale për të marrë statusin e kandidatit për në BE brenda këtij viti, por për këtë ka lënë edhe detyra të qarta. Detyra këto, të cilat janë cilësuar nga kryeministri Rama të arritshme, ndërsa është shprehur se në këtë proces ka rëndësi mbështetja e opozitës. I think that Albania can reach candidate country status in principle. Unë mendoj se Shqipëria mund të arrijë statusin e vendit kandidat këtë vit, por kjo kërkon ende disa përpjekje. Fakti që zgjedhjet u konsideruan të lira dhe të drejta, ishte diçka shumë e rëndësishme për vlerësimin e progresit. Por në progres raportin e tetorit, ne do të marrim në konsiderat aksionet e Shqipërisë për luftën ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar. Nuk kemi kohë, javët e ardhshme janë kritike nëse doni të arrini këtë vit statusin. Gjithçka varet nga çfarë do të bëjë Shqipëria. Po, ka çështje të mbetura. Procesi integrimit nuk nis me këtë qeveri. Qeveritë e kaluara kanë bërë sa mundën dhe ne duhet të bëjmë punën tonë. Kemi besim se do të arrijmë objektiva me mbështetjen e Këshillit të Evropës, qytetarëve shqiptar dhe mbështetjen e opozitës. Besoj se duhet të punojmë fort me objektivat e hapjes të negociatave si moment real kur vendi do të jetë në një nivel të ri mundësish. Ndërsa ka konfirmuar se bashkëpunimi mazhorancë opozitë është I rëndësishëm në procesin integrues të Shqipërisë, presidenti I Këshillit të Evropës, Herman Van Rompuy, është shprehur se statusi I kandidatit të Shqipërisë në BE është gjithnjë më afër, ndërsa kryeministri Rama në konferencën e përbashkët për mediat është shprehur se integrimi mbetet prioritet, ndërsa standardet në zgjedhje nuk janë më pengesë në këtë rrugë. Prime Minister presented the broad lines of the new coalition government's aspirations. Kryeministri Rama na informoi se integrimi I vendit në Bashkimin Evropian është prioritet kyç. Në këtë drejtim mendoj se bashkëpunimi I mazhorancës me opozitën është I rëndësishëm për integrimin në Bashkimin Evropian. Për këtë arsye dua të konfirmojmë mbështetjen time për qeverinë e re. Statusi për Shqipërinë është gjithmonë më afër, ndërsa e ardhmja e Shqipërisë është brenda Bashkimit Evropian. Më në fund, Shqipëria arriti të mbajë zgjedhjet të cilat populli I meritonte. Zgjedhjet tashmë nuk mund të konsiderohen një pengesë për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. E falenderova Zotin Van Rompuy për mbështetjen e dhënë për integrimin e Shqipërisë. Në ditën e dytë të vizitës në Bruksel, kryeministri Rama u takua me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, Anders Fogh Rasmussen, I cili porositi kryeministrin e ri të shikoi drejt së ardhmes dhe jo të shkuarës. Ndërkohë kreu I qeverisë Edi Rama shprehu angazhimin se Shqipëria do të vijojë të përmbushë të gjitha detyrimet e antarësimit të saj në NATO. Po ashtu, kryeministri Rama është takuar me komisionerin për zgjerimin e BE, Stefan Fyle, ndërsa mësohet se në këtë takim u diskutua për objektivat dhe reforma që duhet të ndërmarrë Shqipëria për të ecur përpara në rrugën drejt integrimit evropian. Ndërsa konfirmoi se statusi I kandidatit është I arritshëm, Fyle inkurajoi politikanët të ndërmarrin aksione për të realizuar prioritetet kyçe, të vendosura në opinionin e Komisionit në vitin 2010 për të hapur negociatat për antarësim.